6 muaj pasi u kalua nga Këshilli Kombëtar i Territorit dhe Bashkia Shkodër kërkon përmes shkresave zyrtare zbardhjen e tij, që më pas të gjejë zbatim, plani vendor i Shkodrës rezulton i bllokuar për fajt të saj. Ky është pretendimi i zëvendës kryeministres Senida Mesi, e cila ja faturon gërçin e krijuar pushtetit vendor. Plani është i miratuar nga ana e agjencisë përkatëse që është dhe sekretariati njëkohësisht i KKT-s, gjithçka është gati. Pritet konfirmim për problematikën në lidhje me Bashkinë Shkodër. Bashkia Shkodër nuk ka bërë akoma detyrat e veta. Unë kam një komunikim formal me sekretariatin e KKT-s, i cili më konfirmon që problematika ka ngel tek Bashkia Shkodër. Mesi nuk di të thot me saktësi se ku është problemi Bashkisë Shkodër, por e cilëson modalitet teknik. Megjithatë, kur pyetet se a ka shkelur ligjin qeveria dhe KKT që miratuan këtë plan me të tilla mangësi, ajo e mohon një gjë të tillë. Domethënë qeveria është treguar me bon sens për ta përfunduar dhe për të dhënë aprovimin në lidhje me planin e përgjithshëm të aprovuar në KKT. Ka një problematikë teknike që është e Bashkisë Shkodër që ajo duhet të japin zgjidhje. Nëse ajo nuk e jep zgjidhje, nuk mund zbardhet vendimi. Është shumë e thjeshtë. Ka të thotë që është miratuar me bon sens, por jo në rregulla ligjore. Është në rregulla ligjore, duhet një konfirmim nga Bashkia Shkodër, po duhet konfirmim zyrtar. Dhe konfirmimi zyrtar për këtë çështje teknike nuk ka nga Bashkia Shkodër. Plani vendor i Shkodrës, ashtu si dhe i Malcisë së Madhe, ende nuk janë zbardhur e përpasoi zbatimi i tyre është i pamundur, përsa kohë që nuk hidhet firma përfundimtare e kryeministrit. Loja që po bëjnë institucionet penalizon qytetarët dhe biznesin, të cilët nuk mund të ndërmarrin investime serioze, përsa kohë që plani nuk gjen zbatim.